Bëj gëzuar me Top Shop dhe Dormeo në Teg. Festojmë së bashku ditëlindjen tonë me ulje ekskluzive në Top Shop dhe Dormeo në Teg. Përfitoni ofertat e limituara vetëm në 3 ditë, më 27, 28 dhe 29 nëntor. Me çmimin më të mirë, ku do të gjeni? Delimano Multifresh me 55% ulje, pajisja profesionale me shumë funksione për përgatitjen e vakteve të shishme, blender ose blender me vakum, grirëse dhe konservim nëpërmjet vakumit. Me pajisjen Multifresh, vetëm me shtypjen e një butoni, do të keni para jush një vak të shpejt e plot shije. Përfitojeni në uljet speciale në dyqanin Top Shop në Teg për vetëm 5850 lek. Robineti elektrik për ngrojen e ujit 2-në-1. Pajisja e mirë njohur për përdorim me kursim të energjisë dhe ujit. Ky robinet ngro ujin në një kohë të shkurtër dhe është i sigurt në përdorim. Zëvendëson bolierët e shtrenjtë dhe hapësirën që ato zënë. Përfitojeni me 37% kursim për vetëm 4990 lek. Argëtoni në kuzhinë dhe shtoni cilësinë e gatimit të recetave tuaja me enët e linjës më të re me 5 yje. Zgjidhni enët 5 Star Legend 20 cm për gatime me shije dhe të shëndetshme. Merrni më të mirën e enëve të krijuara me grimca guri dhe bakri, të cilat ofrojnë cilësinë dhe efikasitetin e kërkuar. Përfitoni në uljet ekskluzive me 50% ulje duke nisur nga 1245 lek. Dysheku Dormeo vjen tek ju në çdo model, për masë apo çdo përzgjedhje tjetër me uljen e dedikuar me 20%. Ejani dhe zgjidhni cilësin Dormeo. Provoni teknologjinë më të fundit në të mirë të një gjumi të qetë, shplodhës dhe rigjenerues. Në ditëlindjen e dyqanit Dormeo në Tek do të përfitoni 20% ulje në dyshekët tan, duke nisur nga 21590 lekë. Dhe në fund mos harroni setin me 4 thika të ndryshme dhe mbajtjen me vetëm preje Delimano Chef, e cila bëhet e juaja me 25% ulje për vetëm 2990 lekë. Por prisni, pasi në porosi do të merrni edhe 4 thika të tjera së bashku me gërshërën e kuzhinës. Krejtësisht dhuratë për të kompletuar më së miri setin për prerjen e ushqimit në kuzhinë. Bëj gëzuar me Top Shop dhe Dormeo në Teg. Ejani na vizitoni në dyqanet tona Top Shop dhe Dormeo në Teg dhe përfitoni ofertat e limituara vetëm në 3 ditë, më 27, 28 dhe 29 nëntor.